Aeroporti kryesor i kryeqytetit belg Zaventem pritet të rikthehet në funksion të plotë të mërkurën pas pezullimit të rreth 80 fluturimeve për arsye sigurie, për shkak të pranisë së dyshuar të droneve në hapësirën ajrore. Ngjarja ka shkaktuar kaos për qindra udhëtar, të cilët mbeten të bllokuar gjatë gjithë natës në aeroport. Zëdhënësia e aeroportit Ariana Guzen tha për AFP se situata do të kthehet në normalitet gjatë ditës, ndërsa shpjegoi se nga ndërprerja janë prekur mes 400 deri në 500 pasagjerë. Pezullimet të ngjashme janë raportuar edhe në aeroportin e dytë më të madh të vendit në Charleroi, ku fluturimet u ndaluan përkohësisht mbrëmjen e së martës. Sipas kompanisë Sky, e cila menaxhon kontrollin e trafikut ajror në Belgjik, fluturimet janë ndaluar 2 herë gjatë mbrëmjes, rreth orës 20:00 dhe sërish në 22:00, pasi dron të dyshuar u pan pranë aeroporteve të Brukselit, Zaventemit dhe Liezhit. Incidentet kanë ngritur alarm të mbar vendin dhe në Europë, në një kohë ku disa shtete, përfshirë Gjermaninë dhe Danimarkën, kanë raportuar raste të ngjashme të droneve misterioz mbi objekte strategjike dhe zona ushtarake. Hetimet janë përqendruar në mundësinë e një përfshirje të organizuar me shumë autoritete që po analizojnë lidhjen e mundshme me Rusinë në sfondin e tensioneve të vazhdueshme për shkak të luftës në Ukrainë. Autoritetet belge konfirmuan gjithashtu se gjatë fundjavës është vërejtur aktiviteti droneve mbi bazën ushtarake Klein Brogel, ku besohet se ruhen armë bërthamore amerikane. Inteligjenca ushtarake belge po zhvillon një hetim të plotë për identifikimin e burimeve të droneve dhe qëllimin e tyre. Ministri i Mbrojtjes Theo Franken tha për media lokale se edhe pse nuk u akuzua direkte ndaj Moskës, gjithçka tregon për një operacion të koordinuar nga profesionistë. Ata po përpiqen të përhapin panik në Belgjik. Ky është destabilizim, u shpreh ai duke theksuar nevojën për bashkëpunimin evropian dhe për sigurinë ajrore.